Po, ndryshimet e reja sigurisht që e kanë përshkallëzuar ose e kanë thelluar krizën politike në Maltezi, pra dhe askush nuk mund të parashikoj se cila do të jetë zgjidhja, sepse duhet kemi parasysh që përpos presidentit i cili është në detyrë ose është në mandatin e tij, pra legjitim kemi disa institucionet e tjera, qoftë qeveria, pra kryeministri është në detyrë apo është në mandat teknik, duke qenë se ai është shkarkuar, po ashtu kemi edhe gjykatën kushtetuese e cila është jo funksionale, sepse nga 7 anëtarë sa ka gjithsej gjykata kushtetuese vetëm ka për momentin ka vetëm 3 anëtarë dhe ditën e hënë ka dështuar edhe një përpjekje për zgjedhjen e anëtarëve të ri të gjykatës kushtetuese, duke qenë se për 4 anëtarë të ri kanë votuar, pra ka votuar një shumica, por nuk ka votuar shumica e nevojshme, sepse duhen 2/3 e votave për votuar, pra për zgjedhjen e anëtarëve të gjykatës kushtetuese, kështu që pra për momentin kemi si thua një krizë të institucioneve dhe një krizë politike e cila për fat keq nuk po i duket fundit.